parashikues nga një tjetër emision Kuzhina Shqiptare. Emisione këto në për cilat jeni mësuar tashmë që do cem të kju disa nga gatimet tradicionale shqiptare. Edhe sot, këto emisione të punuara këtu në Trojës Shqiptare do cilën të kju për mes kanalit TRT Avaz. Ne shpresojmë që edhe këto emision do cilën diçka të bukur të kju edhe urojmë që diçka që kemi përgatitur dhe që keni parë edhe në emision të kaluara edhe në ato që do të shihni, do të provoni të gatuani dhe të mësoni më shumë për shijet e gatimeve tradicionale shqiptare. Në këtë emision kemi një tëftuar tjetër, një gatim tjetër, një specialitet tjetër që do të cilët kësaj radhe dhe do të gatuhet për ju dhe për ne, nga zoti Ermin Krasniqi, është ky krye kuzhinieri i një nga restoranteve më të njohura në Prizren. Mirë se erdhët në emision. Mirë se u gjeta. Ne faleminderit për gatishmërinë që patët për të cilë edhe gatimet tuaja tek shikuesit. Faleminderit shumë. Fillimisht na trego çka do të gatuajmë sonte. Sonte do të gatuajmë për të filluar me specialitetin e shtëpisë, specialiteti okay, domethënë. Po. Edhe do të fillojmë atë punën. Jo, fillimisht dua të më tregosh mua edhe shikuesve çfarë produkte na nevojiten. E, pi produkteve fillojmë domethënë nevojitet një pjesë mish, siç peshini ramstek. Po. Pastaj vjen kotleti. Edhe me perime të fërkuara do të përgatitet. Edhe një piesë i shtohet, pastaj në furrë, shka pregatitet me buk, i del si pijat, kështu si shpeshifni, edhe aty do të servohet. Edhe servimi fillon me domate, portokajt, edhe me marolla. Me pema dhe perime, pa, një kosisht. Edhe këto me të farkume, do të thotë. Mirë, atër, pa unë burko, unë dua edhe ta filloj zyrtarisht të përgatitjen e ushqimit. A fillojmë? Fillojmë. Okej. Okay. Sefte e marim, do me thonë, mishin. E prejmë një pjesë. Fillojmë me skarën. Do të gatuhet në skarë? Do të gjë në skarë gatuhet, vetëm ai kulaçi si thash, shkon në furrë, po. Shkojmë edhe me këtë pjesën tjetër. Mishit. E krejtë përgatitja e ushqimit sa zgjat deri në fund? Deri në fund 20 minuta, më mendja më tepër nuk mund me zgat. Fillojmë tash me perimet. Me perimet i fërkojmë pak. Unë po shoh shumë lloj-shmëri të perimeve, A duhet pa tjetër t'jen ato? Pa tjetër, nuk përgatitet pa këto. A mundesh mishtu diçka tjetër si pas qefit? Si pas qefit, po, mush mishtu edhe domate në fërku, mush mishtu edhe patatet në fërku e këto. Po na zakonisht i përgatitim vetëm me këto. Karota, brokoli, edhe lulelakne. Lulelakne, po ka edhe këpurta. Po edhe këpurta, po. Po. Ndash mishtu edhe pak, si pas nevojës muj mishtu edhe kepat. Si në basë shikësht. Këto nuk kërkojnë shumë zjarë? Jo, i shfillimi litro. Shpem në erëzët. Ushqime me cilja zakonisht preferojnë shqiptarët këtu, e cilat i selim të kju për mes kanali TRT Avazë në Turqi. Edhe njerë përshëndetje për të gjithu që përshëshërojnë me ne. Në ndërkone, jemi duke përgatitur një specialitet të radhës nga zoti Ermin Krasniqi, cili po përgatit për ne dhe për ju të nderuar shikues, sot një specialitet është specialiteti i shtëpis, okej. Okej, ashtë. Që sa ko merreni me kuzhinën? Do më thonë që 7 vite mirëm me kuzhinën. Ku e ke fillu zanatin? Kur ke fillu me kuptu që e donë kuzhinën? Ku më fillu, si për herë të parë, ku më fillu në Prishtinë me punu, me një qëvaptore thjesht. Thjesht, po. Edhe pash vetin që po muj me gjithë që aty, edhe fillova të që shëllem hinin në zemër, se thajnë, edhe fillova më thajnë me këtë profesion, punova atje, do më thonë, janë një vjetë e dishka, atje isha interesuar për dishka ma të e por, edhe kumë ardhë mëse kumë fillu sefte në restorant Holiday në Shatervon, pi aty kumë punu, do më thonë, 2 vite, pi aty, ala kumë në kalip,
Ke gërkua akoma, po, ala ma te, për diçka atër ku më fillu në Shar, hotelin në Shar. Pa. Aty, do më thonë, e ku më përfesu vetin, gjithë tamam, e ku më pa vetin që mujtë më shku me punuhe, në gjdo hotel, në gjdo restorante që ka nevoj për kuzhinën kosovare dhe, do më thonë, specialitetet huja. Si të fillojnë për pastave, pizzave, me peshk, e me tona që ka mirën edhe kuzhina shqiptare, do më thonë edhe me gjellëna ka pak mirën, me kreta, si shqiptarët që kemi bërë. Shumë mirë. E ta shumën me dalë, me filluam dhe me pregadit qatë kulaqin. Ta shfillojmë me brumin, qatë ta shë pregaditim për... Kulaq? Kulaqin. A ka nëjë mënyrë dëveçantë përgatitjes brumit? Jo, jo. Êshtë e thjeshtë? E thjeshtë, o vetëm kjo mënyrë. Dhe më thonë brumi është e thjeshtë. Ta shë marrim të dhevët. Kjo duhet pak më lyë me vaj. Edhe ena lyët? Po, ena vetëm lyët. Pas të ena... Kjo del pak ma... Interesant. Ma interesant. Kjo, me dëvërtit është interesant, e të ndërua shikues, më pas kam pa ndë njëtë gatuhet kështu. Vazhdojmë e lyëm edhe njëherë. Edhe njëherë, edhe ta shonë shtegash me vishmihin furë e më pjekë. Dashu shikues, deri tani, kemi parë mishin i cili po fërgojt, po skuqet në skar, perime cilat po fërgojnë në një tigan, gjithas bashku, ndërsa Zoti Ermin për ju dhe për ne ka gatuar edhe një kulaq në një formë pak sa jo të zakonshme. Tash, mishi është përfunduar gati e kene. Mishi është gati. Qa do të bëjmë vazhdim? Tash, fillojmë me dekorimin e pjatës. Mirë. Qa ka aty? E këtu është sosi tash, që i pregaditët për mja hethe në fund. Pa. Sos me këpurda. Sos me këpurda. Mirë. Tash, fillojmë me dekorimin e pjatës. Pa. Salat e qelpët. Po? Disa fletë. Salat. Sa e rëndësishme është kjo puna e dekorimit? Ju i kushtoni shumë rëndësi. Shumë rëndësi është puna e dekorimit. Se dekorimi është një vetëm pamja e kësa. Do të të si qërë që tu që ka, atër vesh fillosh hish dhe dizhi të pretë dishka e mirë. Dishka e mirë. Po. E kur s'ki, dekorim kur s'ki ajo si thjeshtë është shumë. Dekoroni edhe ju në shtëpituaj, të ndërua shikueseve, nësë nuk jeni gatuar diçka të mirë, dekorojeni. 3... 4... Dekorimi me portokaj. Shkom dekorimi me domate. Kështu apo? Po. Sëpërin. Këto portokajt a shkojnë me shijena, këtë sa për dekorim? Jo, këto shkojnë me shijena këtë. Kjo du më thonë edhe qatë venën që asë latë me qitë, sa jo është venë e bardë. E me qatë të shkojnë. E tash dekori u krye. Limonat? Limonat jo. Limonat jo. Limonat i... Në basë dëshirës kush ka qeve, dikush i se mërgjish përshka këse më është sosi. Po, po, po. Kush e do pa sos, atër fillë mujmë mja qita dhe ka i pjesë limon për mja hethë mishit, po? Po, përshie. Po. Kjo është edhe sosi të ndërua shikue, si që përmendëm në parë nga këpurdat edhe qumësht. Jo, është sosi prej hoplave. Po, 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 po. Ndërko këto janë gati? Këto janë gati, këtë përfundume.
Ju tha që ju ka interesu gjithmonë kuzhina, zotin Ermin. Edhe keni gatu edhe ushqime shqiptare dhe ndërkombëtare, cekët. Cilat i gatuan i mame qef, ato shqiptarit apo... Për që me thonë, gati gjin njënt. Njënt. Se, kur t'je në këtë profesion, këtë sen, do me thonë, i kje të gjitha, që aty dusht, i përbalojshi, nuk e di gjithë, të të vjene vetëm specialitetet shqiptare. Po kje edhe specialitetet huja. Po, si pas që jesë tënde, cilat i ke ma shumë qef? Ma shumë qef i kam une specialitetet shqiptare. Po, cilat i ma fështirë me më gatu? Ato të hujat janë pak ma fështirë, se duhet me përdorë sosa të tjerë, do me thonë me sosë në të huj me punue. A me këto tanat... Me këto jemi rritë? Me jemi rritë që ashtu. Edhe ki sosi që... Do... Gati, no? Shkojme pak... Veget. Veget. Mysafirët që vizitojnë lokalin e ju i restorantin të ujtë, qka preferojnë ma shumë? Ma shumë specialitetet vendore, do më thonë. Vendore? Po, vetëm për jashtim për atyme kur të vinë pi jashtë, do më thonë, pi përëndimit, ata lypin edhe vendore, po edhe lypin pak mi shihue atje që shenë ajerën me shijet njëtë. Njëtë. Po. Dhe qka me ndoni, ajerën me shijet njëtë? Mu më mërmeni e gjithë 60% 70% ja vitë, në vetëm se i kemi munges për qëtime sosnave. Po, po, po. Janë pak munges këtu. Unë do të kisha thënë që janë më të mira këtu, që i gatujnë këtu. E kemi fjallën që shqiptarët, për mendimin tem janë disa nga kuzhinjerët më të mirë, shquemi për shije. Si do t'a shërbëjmë kulaqin kështu, apo e nëzjerën? Jo, kulaqin t'a shërbëjmë e nëzjerën për i kësajt dhe e vit. Edhe kulaqin si shpeshini t'a shërbëjmë vendosët. A si mbajtë se? Pijatë. Kjo shërbëjt edhe në vend bukës. Do me thonë t'a hongër bukën e t'o marrë për më kësi. Edhe t'a shërbëjmë... T'ja në tregojmë pak më nga dalë shikuzve, se si duket kulaqin. Kjo është komplet krimi juje? Kjo komplet është, jona. Si specialitet shpijisë. Kur jeni në shpij, a me ndoni për... Qka do të bëni nesër, një specialitet të ri, një përzimje e shije, shtjetë? Po, po. Gjithashtu, s'ku shkojmë, do me thonë, s'u shkojmë dy kuzhinjera, do me thonë bisejtë se qka të qesim dishka risi në pëjtë vetë, ose kemi pa dishka në emision në esend, edhe vina mundona me pregatit edhe na, me qitë. A keni dështu ndo njerë të po eksperimente? Ka pas, për jo, bash, dështimi do me thonë me shko dherë në fond. Dherë dikuja kena rritë qëllimin. Kjo është e mira. Tash, fillon servimi do me thonë i... Mishit. I mishit. Brenda në kulaq. Brenda në kulaq servohet kështu. Ja, edhe lugën. Edhe, masi të bënë servimi, fillojmë do më thonë me perimot, si që pëshini që janë të fërkume, do më thonë ja hedhem, në mes këtu. Po deli interesant. Po duke si plesin bushur me ushqim, është tipike shqiptare. E, tash, ja qesim vetëm ja hedhem. Sosin? Mishit. Sosin. Edhe kësaj pjesës. Këtu. Edhe si që pëshini shikus të ndëruar, kjo është i gatë që më të shërbehet. Një mrekulli të ndëruar shikus. Përdoja ta shenit atë që pësho unë në vazhdim. Nja. Njëra e servimit të këti ushqimi. E ndjekëm gjithë procedurën dhe tani. Këtu ka kulaq, gatuar. Nëse do një të aprovoni atër e pat, a i e mbështolli me brumë pjesën e pas me të enës. Qa është, no? Edhe i vendosi gjitha. Do me thonë, edhe është... E mbushim. është mbushur me mish, edhe këtë tash është i gatshëm vetëm për servim. Kështë specialitet i okej, specialitet i shpijis për ndryshe. Këto e kemi pi ide vetë në kuzhinjerat që e kemi qitë specialitetin, e shpijis e gjdo restoran, gjdo hotel e ka ka një specialitet dë vetë. Edhe na e kemi arri qëllimin gjithë që to në kemi lonë, si ma tradicionale, shpijis me lonë. A e kanë provu mysafirët ndërkombëtarë, ata që nuk janë shqiptarë? Qashtu e kanë provu edhe shumë nuk ka pëlqyje. Shumë nuk ka pëlqyje kjo edhe ma shumë i ka tërhek dekori. Pamja do më thonë e këtija. Jo, me të vërtet është
Diçka që s'është parë më herët, mund vjen mirë që sonte keni zgjedhur pikrisht këtë specialitet a gatuani. Unë e di që restoranti juaj, të ndëruar shikues, është një nga më të njohurit në Kosovë dhe gjithashtu këtu ka edhe prurje të madhe mysafirësh gjitha kombe, në kombeve, jo vetëm shqiptar. Ajo që më intereson është, a ka mysafir nga Turqia që vizitojnë këtë restorant? Ka, edhe mysafir ka nga Turqia. Ka, do më thonë, këta gjion Turqis, gjion këforje, që ajo këta kemi qaman seminare shumë, edhe vinë këtu me ushqime, me sënda, edhe jenë të knaqët kur dalin. E kanë provu pikrisht të specialitet? E kanë provu edhe këtë specialitet. Do më thonë prej Turqis të atë hujt, edhe prej mamushës që ka pas, ta shbëjmë shpejtë konë edhe një seminar prej tymve, edhe ata jenë konë këtu. Çka mendojnë ata për shijen shqiptare, për gjithësi, gatimet shqiptare? Gatimet ju pëlqejnë, për gjithësi ju pëlqejnë. I dohet specialitetet të mira ka, gati që dhe aty me ju avitët, vetëm dhe pak që kanë ndryshime atje se unë e di kam qenë edhe në Turqi, kum shiju edhe ushqimin e tymve, pa ata i kanë ma tepër e përdorin me këto erza, me këto aroma, me këto sënda, ato ma tepër ju kushtojnë nësi aromave. Po, na kemi qef shije pak ma originale. Te na, për kundrazisht, kur shijen e bine originale, shijen e vetë. Ata vetëm me, dhe me thonë, me aroma, me erza, me sende. Kam qenë unë edhe atje, i kum pa edhe atje. Nëse, ju e dini që emisionet po transmitohen në kanalet e Turqisë. Nëse keni dikën në Turqi, dhe i reshtë mund të një me i tërgu një përshëndetje. Ja, nuk e kom në Turqi, asko mund të bëj përshëndes të gjithë. Dhe më thonë shqiptarët, qka jetojnë atje, edhe blus, dhe më thonë këtë Turqit. E përmendit që kënë qenë në Turqit, në cila qytete përkasisht kënë qenë? Kom qenë në Stambol. Në Stambol? Po, prej qytete në vetëm Stambol kam qenë, edhe kom pas rast me hongër ushqim, kom pas rast me hongër ushqim prej mishave, kom pas rast me hongër ushqim edhe prej gjellave, se e kom pa, dhe më thonë, pasullin thjesht, edhe më ka tërhek me njerë këmë shku me provu, dhe ishta me provu e, po. Si shion? Si shion. Po. Për dhe më thonë shia gati njenë që për vjenë, vetëm pëse pak për ndikon të ato që ata shpak ma herë. Shtesa, të erëzat, po. Shtesa e aromave, aty në verëzave. E që ty po, mirë, për gjithësi mirë, më ka pëlqyjo dhe ajo. Një tjetër cilësi që e kanë gjithë shtetasit të Turqis është edhe mikpritja. Mikpritja, për mikpritje mu nuk ma merë mendja që mund me të prit në i shtetë tjetër, sigur ata unë këmë pasë rast edhe shkoj shpesh gjdo 3-4 muj, shkoj këmë punën ashtu, edhe shkoj shumë presin mirë, tepër, që s'di që kam ju thoni, falemderoj të gjithë Turqit, edhe më kanë një muë shumë, ko këmë pasë nevojtë kër këmë shku unë atje asë gjunë, nuk e këmë ditë, asiq, edhe më kanë ndihmu, jem gjinë, dhe më thonë që këtu, që këtu më kanë marë, më kanë qua tepër, ku më kalu e mirë. Të tash prapë kom me shku në prill, në fund prillit. Edhe keni me shiu specialitetet, treja. E, cila specialitete të gatimi tur keni provu? E, që me thonë, be ata me, për nuk pja u di edhe emrat, se ata që ka pishojsh aty me turqisht, unë e turqisht nuk po marrë vërë, dhe më thonë shumë po punoj me oris, me grunë, se të thamë. Po, me drithra. Me drithra, këtu të na me oris punoj me pilafin, e atje unë e kumë pa ku mendu se pilafo, e kumë shkua, kur pesha aty, ka pas edhe bizele, ka pas edhe grunë, edhe do më thonë shangarepa, karotat janë konë, shia shumë e përzime nga taneve, se unë këmë shku me marë sikur për pilaf. Po, po. Pa e nuk më durë pilaf, unë nuk e di se... A ke ma e mirë të pak të nëse pilafit? Në shia më ka pëlqyje. Në shia normal, a i shia në pilafit nuk e ka pasaj, ndoshta kanë pregatit tjetër specialitete, o konë, unë këmë shku këse për pilaf me. Po. Po në shia më ka pëlqyje, ka qenë i mirë. A keni provu me gatu pasaj kur e një këty? Ja, nuk këmë provu, që ata nuk e këmë provu, se s'këmë pas këmë qysh me e pyjtë, dhe më thonë se qysh këni ardhë për me bo, ajo fakt për shijot, se qysh qka ka qitë, po më snajna me erëza qka ka punu, te ka punu, ose ajo me pregatit një pilafën shumë thjeshtë. Po, po, po. Shumë thjeshtë, ashtë do kushi ato në përshpija, në tonë ato e pregatit. Edhe unë di me gatu pilafën. E, specialitetin e juj? Është specialitet shtëpije, po a keni hasë, t'ju a kam vjetë recetën ose me patë servume me një restorant tjetër? Jo, nuk e kum patë servume këtë specialitet a lakun. E nëse dikush do t'u a servonte, pikrisht këtë specialitet, cili do t'ishtë reagimit? Në reagimi jem, mu më vjen mirë shumë. Vjen mirë? Më vjen mirë, pikës pari që ma kanë pëlqy specialitetin, si kuzhinjer. Mas nëra që e ka pëlqy si specialitet, si punim, që e ka tërhek aton për me marë specialitetin me qua edhe do më thonë në vendin e vetë, në restorantin e vetë me punu me këtë specialitet.
Dhe nuk më pengon në sen. Më vjen mirë shumë që e ka marrë që e u ka pëlqyë dhe të ta servoje. Edhe ndërkohë ndoshta dhe mësafirë dhe ta vete ku e ke marrë të se ke pas që aktash. Këtë specialitet e ku më pa unë në film vendin, në hotel OK. Ta është dihe pas ke marrë pjatje, më kupto. Po, është me të vërtetë, diçka e mirë, unë jam e bindur që shikusit pasi ta kenë para misionin, do të provojnë të gatuajnë pak të në këtë pjesën e kulaqit, gjithësi do të provojnë edhe unë shpime e bo, isha laja dalë. Në këte emisionën do që të gatuajt specialiteti, okej, një nga specialitetet më interesante që kemi parë dhe tani, në kuadër të kuzhinës shqiptare, emisione këto cilat për i përgatisim këtu për të sjellur të kjo për mes TRT Avaz. Me shpresën që gjithçka do të shijoj aq bukur sa dhe duket, ne do të kalojmë tek pjesa e tjetër edhe për të shijuar ushqimin dhe për të sjellur tek ju edhe përshtypjet që lë shijimi i këtij ushqimit. Dashur shikues, jeni në shoqërinë e emisionit Kuzhina Shqiptare, emisione në cilat jeni mësuar të ndiqni edhe gatimet tradicionale shqiptare, duke filluar nga produktet cilat përdoren për të gatuar një ushqim tradicional shqiptare, më pasaj deri tek procedura e deri tek pjesa kulminante, pjesa e fundit dhe pjesa më e bukur e tërë emisionit, ku ne shijojmë në fund gjithçka që kuzhinierët kanë përgatitur për ne. Ndërsa sonte, si që patë dhe më herët, me mua ka qenë zoti Ermin Krasniqi, një nga kuzhinierët më të njohur që punon në një nga restorantet më të njohura këtu tek shqiptarët. Fillimisht dua të falenderoj edhe një herë për gatishmërinë tënde, për të përgatitur për shikuesit, edhe për ne një gatim mjaft interesant edhe tipik shqiptar. Ndërit shumë, edhe tash fillojmë me shiju e ju. Fajmë terit. Do të fillojmë në këtë pjesë, do më thonë të mishit. Ka qenë do më thonë me mishë ramstek. Ramstek, edhe një pjesë e kotletit. Kotletu. Edhe pak... Me perime. Perime. Do t'i provoni edhe perimet. Nëse jeni autorues të kuzhinës, të shijes të mirë, atëherë me do e mos do t'ua preferoja të gatuanit në shtëpi tuaj, më besoj tashmë e keni mësuar se si mund të gatuhet, një specialitet i cili është kryuar pikrisht nga zoti Ermin, është një ushqim. Ushqim, do më thonë, specialitet i shpis. I shpis, po. Cilin e përgatis një me shumë knasësi. Me shumë knasësi, ashtu. Mundi të shijoni tash. Atëherë më po e provoj. Mëni edhe pak prej kulacit, në që se doni me pravu edhe kulacin. Arova që është prej brumit. Jo, se kështu shkon. Jo, është të mrekullushme. Është interesante, të hasht edhe pjesën ku qëndronë gjithë ushqimi. Zotë Ermin, kjo s'ka fjallë. Po spamje së bukur, me të vërtet ka edhe një shije t'jashtë zakonshme. Jo mësafir të nderuar, shikues e emisioneve tona, nëse nuk keni mundësi të veni dhe të shioni, atër përgatisni në përshtëpi tuaja. Unë edhe njerë duat falenderoj. Falenderit shumë dhe për juve. Ndërsa me ju të dashur shikues, ne do të ndajemi këtu për të lënë takimin e radhës me një tjetër specialitet tjetër tradicional shqiptar. Dere atër, miru takofshim.